Para më se 100 vjetëve, Pashko Vasa do të vajtonte. O moj Shqipni, e mjera Shqipni, kush të ka qitë me krynë hi, e ke pas qenë një zonjë e randë, burrat e dheut të thirrshin nanë, ke pas shumë të mira e shumë begati, Me vajza të bukra me djem t'ri, gja e ven shumë, ara e bashtina me armë të bardha me pushkë ladina, me burra trima me gra të dëlira, ti ndër gjithë shoqet ke qenë ma e mira. O sot Shqipni, po më thuj si je, Po sikur lisi i rrëzum për dhe. Shkon shqiptari sipri me kamë të shklet, e një fjalë të ambël kërkush s'ta flet, si mal me borë, si fushë me lule ke pas ken veshun, sot je me crule. E s'të ka metun, as emën, as besë, vetë t'i kena prish për faqe të zezë. Shqiptar! Ndër vllazën jeni tu vra, krejt jeni coptu, jeni shpërnda, ca thonë kena fe, ca thonë kena din, njeni jam turk, tjetri latin, do quhen grek, shkje disa tjerë, po jeni vëllezër të gjithë mor të mjerë. Vjen shqiptari i zi, ju shtrohet në votër, Ju rrëmben vajzë, ju rrëmben motër. E qan sot trimnia, qan bashkë me ne, se ra Shqipnia me faqen dhe, e s'i ka met as bukë, as hiç, as zjarm në votër, as dritë, as pishë, as gjak nër faqe, as nder në shokë, por asht rrëzumun, asht bamun trokë. Oh, mblidhuni ju vajza, mblidhuni ju gra, me ata sy të bukur që dini me qa, qani e vajtoni Shqipninë e mjerë, që ka mbet e shkretë pa emër pa nder, që ka mbet e ve si gru pa burrë, si nanë që djalë nuk pati kurrë. Kujt i ban zemra? Me lanë me dek këtë farë trimneshe që sot asht shmek, këtë nanë të vujtun, a do ta lamë që shqiptarin yt ta shklas me kam? Jo, jo kurrë! Këtë marrë, askush s'e do. Këtë faqe të zezë, gjithkush mallko, çonju shqiptarë prej gjumit, çonju! Gjithë si vllazën, një besë shtërngonju, e mos braktisni, jo, kisha e xhamia, veç e para fe për shqiptarin, asht shqiptaria. Sa po erret dorë e Zotit na ndez yjet nëpër qiej, Fala jote flamur kombëtar na ndez gjakun nëpër dej. Jeta asht në dorën tonë, më i madhi amanet. Për një komb që është i gjallë amanetin, thotë arbreshi, edhe toka nuk e tret. Sa të rrojë e sa të jetë gjiri qiellit plot me yj, ty shqiptari do të ketë si ka diellin përmbi sy, si ka diellin, si ka hënën, mu si Foshnja që ka nënën, mu si nëna që ka djalin, mu si burri që ka fjalën. Ti gjithmonë ke qenë shqiponjë, luftë me sqep e luftë me thonj. Përvjetori i ngritjes së flamurit për Fishtën nuk është ditë gëzimi, por vajtimi. E kjo për shkak dasive dhe armiqësive mes shqiptarëve, si edhe jetës politike të kohës. Oj zanë, të këndojmë! O të vajtojmë deshta me thanun, pse sot ditë kanget s'asht për mu e për ty. E ç'gëzim kjo ditë ne munet me na dhanun, kur që pas kaq vitesh që u pëlqy Europës, shqiptarin Zot n'shi t'vet me lanun, e kuj po syut në këtë jetë mos m'i shërby, shqiptari prap i ndam me vetvedi gjindet, e çka është ma zi prej vedit edhe s'bindet. E ku kjo punë kish ndodh pose në Shqipni, që i popull s'pari dalun prej robnimit, për kaq vjet rrijë në anarki, e të bahet pralla e gazi i rruzullimit, kej zoti s'asht m'u vu n'hulli, e me i thanë anmiqve tanë njerëzimit, këtu sundoj unë! Në këtë shka mu m'vuni zoti, e knej nuk luj, Pa u shumun stina e moti. Na të mjerët, na të mjerët. E sot me i flamur të kuq e me i orl, dum që shqiptaria e mira të dalë vedit në dritë, si vedit shin burbuq, një trandafile e njomë ka kthen pranvera. Ajo shqiptar, po banja flamurin duqe, zhytnje n'dri të mos ta zhvilloj kurrë era. Flamuri shqiptar nuk ka çka ban ndër ne, po ke se dashni s'kem për atdhe. E dru, dashni për atdhe s'ka shqiptari. Me gjasë çan kryt shqiptari për komb të vet, as për njatë gjuhë të ambël që i la i pari, as pse Shqipnia në veti u ba sot shtet. Pse e shoh se veç atje ku xixëllonari, pa frymë e tuj dihatun vrap ai nget. Si Krishtin shiti Juda Iskariot, Dru atdheu ndër ne, po shitet për i zallot. A thu, mos fola keq? Po lypi të falun pse këtu me fy nuk du kërkendin, e pse ashtë mirë fjalën në zemër të fyt me dalë. Po njai që të lirum me pas don vendin, a prej se s'mundet vetë në shkap nalt me dalun, a prej se s'tjerve s'don m'ua lshu rendin, a thua i s'asht Jud? Po, ka me kry Iskariota. E pra, kësi nipash ka edhe shumë Kastriota. O vaj! O kob, o marre turp për ne. Sot shekulli marë prin synin prej shqiptarëve me pa si përkujdesmi për atdhe e si u dëshmojmë me punë na kundërshtarëve se jemi të zot me u lidh me besë e fe edhe vetë me sundu vendin e të parëve e na harru E si peshq deti, veç hapim sytë me shky noj send për vedi. Shqiptar, ndigjoni pashi Zotin, pa ju kurrë s'munet n'dritë me dalë Shqipnia. A thu pra, në terr po e lini me shku motin, tash ju dërgoi të bardhë fatin Prendia, flamur me ngrehun vede, e Gjergj Kastriotin e të parët, a kështu do t'i korisë nipnia, ke shoq me shoqen e s'kena ra nan fije, e vem fitimin para çdo Shqipnie? Këtu shqiptar, o këtu shqiptar, këtu e në vorr të Kastriotit, përreth flamurit tonë, të gjithë të banë na i vlla, e të hapim shoshoj besën e Zotit, se për atdhe na kem morvat pada, tuj shkri për te të gjitha ditët e motit, se para të gjithë në vorr na kem mukja, se lam Shqipnin me shkel prap themra uj, pos Zotit në qiell, s'do t'i shërbej ma kuj.